Rikthehem sërish në studiot e nderuar shikues, ku flasim për studentët, vitet që lan pas, kemi pasur shumë tema që kemi diskutuar me ta dhe për ta. Edhe sot po ashtu do të jetë një era prej tyre, e në veçantë është më aktuale ku bëhet fjalë për zbritjen e bursave për studentët. Kam të ftuar zotëri Demokrat Gjosaj, kryetari i Këshillit të Fakultetit Filozofik, dhe zotëri Shkombim Bytyçi, kryetari i organizatës studentore Reforma. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje për ju. Do të ajte njësja me ju e shkombim me gjithë fjallë për zbritjen e bursave për studente. Si e pritet këtë lajmë? Nisët për mes një konferenci me gazetar, kemi kundërshtuar vendimin e Këshillit Drejtues të Universitetit Prishtinës, sepse ata kanë marrë një vendim të ulin bursat nga 900 euro, so kanë qenë para 2 vitesh, tani në 500 euro. Këtë vendim e kemi pasi të dëmshëm ndaj studentëve. Ko me pari ka në ullur në 700, se nuk e kam gabim. Po, një periudhë 2 vjeqare ka qenë, periudhë ma e gjatë që ka qenë për bursa ka qenë 900 euro. Gradualisht kështu duke u zbritur ka ordër në 500 euro. Dhe këtë në kemi parë në si shqetsim, nëse fillon këtë trend mund të bije edhe më pushtë. Edhe kemi po që kjo nuk është stimuluse për studentet, por i destimulan studentet për studime dhe zhvillim. Po, gjithsesi. Mirë, kemi shumë shka për diskutua për këtë temë, dojaj të dinë nëse pse kanë marur një vendim të tila, a keni pasur do një përgjigja, a keni pasur do një takim me zyrtarët dhe këshillin? Ne nuk kemi pasur takime me këshillin drejtues as me menaxhmentin për këtë çështje, por arsyetimi i bordit ose i këshillit drejtues të universitetit ka qenë se është rritur shumë numri i bursisteve dhe duhet të ullet vlera e bursës. Por ne këto e kemi parë si negative, sepse nëse llogarisim çdo vit buxheti i universitetit po rritet. Tani është në 30 milion euro buxheti i universitetit. Nështë e kështë dashme që në kundër ta, aty rritet edhe shumë. Edhe nëse rritet vlera e bursës, normal ndikën në stimulimin për studime, për studentet e shkëlqyer. Gjithashto, arsyetimi i këshillit drejtues nuk qëndron as pak, për kundrazi, këshillit drejtues duhet që tjetë stimulus për studentet. Këshillit drejtues arsyetimi ti ka qenë që ka bursis shumë, amu realisht duhet është shumë i vogël për qindja bursisve. Pra atë arsyet dhe rënditemi në vendin shumë poshtë në Universitetit Prishtinës, realisht prej 77.000 studentve që janë, vetëm 2% dhe 3% arrinë me marë bursë. Dhe kjo është një përqindje ekstreme vogël. Që i bije me numër sa? 1700 ofër atë, 1500 dhe 1600 studenta gëzuin këtë status bursist. Kjo është shumë e dashme, atër këshillit drejtues duhet që të merë masa për stimulimin e studentve, që të ngritë nivelin e studentve, cilësin në universitet, nivelin e bursisve. Kjo për kundrazi ka marrë vendim që të dekorajoj studentet një kusisht që t'ullet kjo përqindje hala ma shumë. Do më thonë nuk shojmë avancim të universitetit. Nëse qëllimi i këshillit drejtues të universitetit është që ti të kursejnë buxhetin duke i ullur bursat e studentve, nuk qëndren as pak dhe nuk është reale kjo, sepse ne dim që bursi i universitetit gëzën benefitet të shumëta duke filluar nga pagat me ditjet, drejka, shpenzime telefonike, udhime jashtë vendit e shumë gjërat e parasyeshme të cilat nuk po vërehen apo nuk po kontribuin në cilësin dhe zhvillimin në universitet. Po, a ka gjasa për i këthem të nëse me kërkisa, me shkresa, nështë ta me ministrinë arsimit, do të duhet të takuheshit? Po, shizojmë rasin që me falendru edhe qeverinë e ministrinë cila ka dalë sot një komunikat për media, edhe këtu paka shumë me e ka këthy shprejsat, edhe shpresojmë që do të bëhet, edhe pse ne nuk do të dërzohen, dhe risot këthejhet kjo, me një komunikat është mbështit reagimi studentve, edhe besojmë dhe shpresojmë që do të këthejhet. Por realisht, nëse nuk merë këshillit drejtues një vendim, na do të vazhdojmë aktivitetet. Aktivitetet që i bje protesta, konferenca, kërkesa? Fillimisht do të vazhdojmë aktivitetet simbolike, si që është edhe ditet në vazhdim do të ketë një aktivitet me studentet e fakultetit të arteve. Gjithashtu, nuk e preashtojmë mundësin edhe të protestove, se jo. Êshtë në domë të universitetit. Do të thëtë nasët qartë e kemi paraqitur kërkesën tunë në konferencë për gazetarë, që
nëse nuk thehet në rishqyrtim vendimi i bordit drejtues, ne direkt do të kërkojmë shkarkimin e antarëve të bordit drejtues. Gjithashtu kemi kërkuar edhe një takim, kemi bërë ftesë publike ministrit të arsimit të takohemi dhe të diskutojmë rreth çështjeve dhe zhvillimeve në universitet, të cilat ne nuk po i konsiderojmë si të mira zhvillime të universitetit. Vendimi është marrë me 21 të muajit të kaluar, nëse nuk e kam gabim, të muajit dhjetor. Po, dhjetor. Ndërsa do të filloj të aplikohet nga ky vit. Po, rimbursimi i mjeteve bëhet në periudhë në vitin 2017-2018. Mirë, bëhet fjalë për sa periudhë kohore bëhet fjalë me atë buxhet? Për një vit, për 6 muaj apo sa i ndahet një studenti kur flasim për bursat? Në muaj apo si? Bursa ndahet për gjithë vitin. Realisht edhe janë vënë çdo herë janë vënë për mjetet e bursave. Gjithashtu i kanë qitë edhe pjesë bursat. Mirë po, këto bursa ndihmojnë shumë tek studentët. Po, në çka do të thotë, që... në banim, në ushqim, pa tjetër që po, ka student që ndoshta... Literatura, po si? Po, ka student që gjithë vitin e kalojnë me bursa, të i logaritë shmënzimet, banimit, udhëtimit, fjeqës, shumë gjana tjera, literatura që është kryesore. Me ulljen e bursa, realisht edhe zgjerimi i veprimtaris, ose hulumtimi studentëve zvoglan në masë të madhe, për arsysë se kur nuk ke mjetë që të blesh libra dhe të investosh në dije edhe që është ma gjërësisht i thellum, atër studentët gjenë alternativa shumë thjeshta. Edhe kjo ndikon shumë në ngritjen e cilësit dhe nivellit të arsimit në Universitet Prishtinës. Po. Mirë, do flasim për përgjigje, do thotë nuk keni marrur, nuk keni takuar ende. Ju. Dhe shqetësimet e tjera të studentëve, cilat janë, me që të dy jeti që i përfasoni studentët sot këto? Përgjigje nga bordi drejtues ende nuk kemi marrur, sepse ne sot përmes konferencës kemi paraqitur kundërshtimin dhe kjo është edhe brenda nga studentëve, sepse është ulur shumë numri bursave, por në ditët në vijim besojmë që do të takohemi me bordin menaxhimentin. Përveç notës mesatare, a do duhet ndonjë kriter tjetër ta plotësoj për të qenë pjesë e bursës, nga se nga ajo shifër është numri mjaft i vogël në krahasim me numrin e studentëve që vijojnë në Universitetin e Prishtinës? Përderisa na gjithmonë po insistojmë që kjo e ul nivelin e studimit studentëve, atër nuk shohim kriter tjetër pos mesatares, edhe kjo inkurajon shumë student që t'jenë sa më të përgatitur, edhe që të punojnë sa më shumë rreth ngritjes mesatares. Kjo një farë formë është investim direkt në brezat e ri. Po. Jemi gati në fund, do të ajtë gjithë nështë për fakultetin filozofik sesh duke funksionuar dhe në fakt cilat janë shqesimet e studentve aty. Në fakultetin filozofik, tash që 2 vite që kemi mandatin, si në gjithë Universitetin e Prishtinës pa tjetër që ka probleme. Mirë po ne falenderojmë dekanin në cilin kemi hasë në mirë kuptim shumë të mirë, ne si këshillë studentëve, përfaqësojmë gjithashtu studentët në këshillën drejtues të fakultetit, edhe gjithçka funksionon shumë mirë, normal që ka punë hala për të bërë dhe të vazhdojmë që të mbrojmë drejtat e studentëve. Ka pas disa probleme që kemi zgjidhë, edhe pa tjetër që shpresoj që kemi hasë mirë kuptim të vazhdushë në menaxhimentin e filozofikut. Uraj edhe one. Shkumbin, a keni ndonjë porosi, ndonjë shqetësim të studentëve për na treguar? Ne vetëm si që nga themelimi i organizatës gjithmonë kemi qenë afër studentëve, gjithmonë kemi ndjekur idetë studentëve për të rritur cilësinë dhe zhvillimin e universitetit dhe kemi qëndruar gjithmonë kemi mbrojtur të drejtat e studentëve. Ju premtojmë që përsëri do të vazhdojmë të mbrojmë interesat dhe të drejtat e studentëve si organizatë studentuar reforma. Uraj që mos ju shkilen ato dhe të bëjt një respektimi të drejtave tuaja dhe besoj që do të takohemi herën tjetër me lajme të mira sa i përket bursave dhe të tjerave. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që ishit pjesë jonë. Faleminderit. Të vazhdojmë të ndëruar shikues me një material tjetër, bëhet fjalë për një kuriozitet ku mund të mësoni se cilat janë kafshët më të shpejta në botë.